Punonjësit policor të sektorit të punëve të brendshme të etofë, djemë dy 12 të djetorë nga ora 9 dhe rinë orën katër kanë kryer reakcion kontrolues të automjeteve që kryen transport publik të uthtarve, autobus, taksi furgona dhe automjetet të tjera. Gjatë kontrolit janë zbuluar dhe sankcionuar ligjërisht të gjithsej 7 automjete me defekte teknike, prej të cilave 5 kam pasur defekte në frena dhe 2 të tjera nuk kam pasur kontrol të kryer teknik. Kështu bëjnë të ditur nga policia nga ku theksojnë se automjetet e paregulta teknikisht me njëherë janë përjashtuar nga qërkullimi dhe për të gjitha ta janë përgaditur para shtresa adekuate për katëse. Përveç këtyre janë seksionuar edhe 14 mbëdhjet lojet e tjera të kundërvajtjeve në komunikacion, 7 në detovë dhe 7 në gustivarë. Gjithashtu janë sankcionuar dhisej 27 automjetet e parkuara në mënyrë të palichme, kërësisht në zonën qëndrore të qytetit. Gjithashtu tre persona janë larguar nga komunikacioni të cilët dhe drejtonin automjetet pa patent shoferi dhe dy drejtues filestar që nuk kanë respektuar kufizimet e parashikuara për këtë të pjesmarzve në komunikacion.